E, lëvizja është më e lehtë, që më, doni mund të kalon këtu dhe andej, që më, pa. Krejt të më në zëri, zëri një bisedë të më më herë që e patëm, një që më krejt që ka bisedoj, tek bisedoj, sa shijone pak natyrën, të më dhënë shijone pak shëtitjet, të shijoj e gjej. Sa bukur është kjo rrugë, o shumë e bukur tash vjen edhe pak hija, Domethënë vjen të dobësi, dobësimi diellit, që dielli pak a shumë, pak nuk ka aq i fort, e tash po me duket shumë e bukur, të më këtë rrugë mund vinë me bicikleta, me gjithkon, shëtitjet, pa. Moja me vrapue, me vrapu është pak edhe më shpejt që më përpara, Pa. Një flutur, ta shohim një flutur. Iki. Unë do të me ikë pak ma kënej, e, ta ketë drejtimin pak ma mirë.